Ndryshimet që pëndollin së fundmi në opozitën shqiptare kanë bërë që shumë qytetar apo mbështetës të kësaj partije të japi mendimet e tyre për dy kuvendet kombëtare brënda së njëjtës parti. Berisha kishte thirru kuvendin më 11 djetor, për të cilën u mblodhën 4200 firma nga delegatët, por nga ana tjetër, Krye Demokrati Basha duket se do të bëjë një kuvend tjetër që do të mbahet një javë më vonë më 18 djetor. Lidhur me lëvizjet që po ndodhin brenda së listë blu, antari i kahershëm i kësaj partie në Durrës, zoti Rifail Tivari, ndau me ne mendimin e tij rreth çështjes më të diskutuar të javës. Me që kupola e partisë, Lulzim Basha vendosi datën 18, le të bashkohen ato 4200 me datën 18 dhe nuk ka asgjë. On lut zotin këtë kompromis. Sepse kompromisi duhet nëmjet Bashës së Berishës. Mos haroj as Basha se ka Partinë Demokratike monopol, as Berisha se ka Partinë Demokratike monopol. Ajo është një aset kombëtar, Partia Demokratike është e imja, është e gjithë demokratëve, është e gjithë shpresës humbur. Dhe nuk kam edhe me tezën e Bashës, që po të mbledhen me datën 11, janë anti-amerikan. Edhe me këtë tezë nuk jam. Unë jam gjenë ta kuptoj edhe politikisht, edhe juridikisht. Unë e di që Sali Berisha nuk është inkriminum, është bërë një lobing i jashtëzakonshëm me thesë me dollar nga Sorosi dhe nga Fico, baballar ton dhe Mira kanë bërë burg për zanin e Amerikës dhe Radio Londrën. Dhe sot Sali Berisha që ka i papranueshëm është vetëm lobing komunist që i fillon nga kongresi i majt që i ka marë shumicën. Për do të thënë edhe kaq që Sali Berisha do ta marrë drejtën, është i pezullum dhe do të jetë mërë grupit parlamentar. Ndërko, qytetarët të shprehen pesimist, duke thonë se të dyja figurat politike janë njësoj dhe pasoja t'i vuan popli. PD është bërë një qërpë që se merë vesht njeri. Të fillosh ke Sala, deri ke Rama, kanë bërë një qërpë që Rama s'ka fa e shkretit. Dhe te kanë ata mrena për mrena, kjo është favori Ramës. A kupton ti, grindja tyre. Se kur grindin dy veta, tjetëri fiton. Ne i kemi provuar ata. Ata kanë qenë pushtet të dy. Kush më shumë, kush më pak. Nuk kemi shpresë, më thënë drejtë. Jemi të tënduar nga politikanët. Se si popull jemi shumë mirë, ne jemi popull, dorë, popull. Mi politikë, kemi gjithat mirat, po. Nga ka këtë ditë fatë kejti, ata që i dërtojnë shtetin, me ndojnë fare, i që asë doan të adinë se jemi, apo nuk jemi. Ato dy kongrese, vetë që të përplasin njëni me tjetit dhe popële i ka dëmë. I fundit i shala... Dhe i shala bine ju dit për basket, një gjene i rrugë zidit për basket, se popële i shkret, nuk do rëmu e ma, bolë. Disa qytetarë u shprehen pro Berishës, pasi si pas tyre ish lideri historik, ka bërë shumë punë për vendin. Dhe cili është më i favorizuar? I Salës. Salës, a i ka bërë gjithë të punë. Që ka bërë? A i ka ishtë tradhëtarë. A i e tradhëtoj partinë e vetë. Komplet e tradhëtoj. Edhe të është, që presim e i që tradhëtoj? Bashpundoj me i të Iran, me i socialistë, me i komunistë. A koma po ne dumë të heqë komunizmin, a e koma të asilë. Që do fitojmë ne? Asin gje. Në komunizmë s'kem fitur asin gje. Ta, vizat i murëm. Gjitha ke marë. Gjithë gjera. Pshatarësine kanë mërë, i dha lopët, i dha tokët, i dha tërë, sa liberisht e dha. Gjithë imigracionin sa liberisht. Ku që hapi këj? Këj vetën për të vjetë, për të mund shqepat e vetë. Berisha këj fa forqë. Që këj, asë një nuk ka fituar farë, asë një palizjeri. Dhe në tani asë palizjeri s'ka fituar farë. U ka me të tërës e bilimit, Partisë Demokratike. Që në fillim në 19-shit. Dhe në tani, vetëm kërë ishtë avi këj fituar, që kërë ka qenë kështë këj fituar asë njerë. Nuk munguan as qytetarët që mbështetën Krye Demokratin Lulzim Basha. Berisha s'ka të drejtë, po ti shumë rolë në Berishës, po ti shumë, e pësha do heqe, mjathma, plaku vjetër, s'ke përëndimin, s'ka rezultat aji. Lulzim Basha, breziri, duqe dhe ca vjetës dhe nëse, i ri është, je përëndimin, ka rezultat shumë të lartë, deri tani. Me dy datat të ndryshme për zhvidimin e kuvendit, Partia Demokratike duket se do të vazhdoj të lojë në pritje antarësinë e saj.